Juri, përshëndes, kemi filluar të transmetim të drejt për drejt në këto momente me editionin informativ, si vion me titujt kryesor. Në mëngjesin e sotëm, policia raporton për shkatrimin e parmakëve të hekur të urës së mbrostarit në firë dhe një pjesë e cilave kanë përfunduar në ujë. Dyshohet se një mjet ka rënë në ujë, pritet mbërritja e polumbarve të Renea. Andrea Dervishi ka kaluar natën mes shkëmbinjve pasi u bllokua në kalane të Tërvolit në Gramsh. Policia dhe zjarri fiksit nuk mundën dot ta nxjerrin brëm për shkak të terrenit, ndërsa rini sot operacioni shpëtimit të 43 vjeçarit. 14 të vdekur janë nxjerrë deri më tani nga rënojat e ndërtesës nën Kaçe të bombarduar në Dnipro. Deksa kërmimet vijojnë edhe për të tjerë trupa. Breshëria raketave ruse la më shumë se 64 plagosur, ndërsa presidenti Zelenski ka cilësuar një sulm terrorist të rusëve ndaj civilve. Ministri britanik për emigracionin ka bërë një deklaratë diskriminuese duke thënë se duhen gjetur dhe larguar kriminalët shqiptar nga Britania. Ministria e jashtë Molta Gjaçkala ka reaguar ashpër për gjuhën e këtij linçimi verbal të turpshëm. Jo pak, por 21 kamera sigurie kishin instaluar në akset kryesore të Shkodrës grupet kriminale. Vetë policia është ngjitur në shtylla për t'i çmontuar kamerat e vendosura në Dobraçin e Bajrave dhe në Kirasin e Fiseve, Liçi dhe Bilali. Duke dhënë detaje mbi operacionin në Durrës, policia e shtetit dhe Guardia di Financa treguan se një anija libaneze Abo Bar 124 furnizoi me karburant kontraband anijen shqiptare Genit. 13 arrestuar, 3 prej cilëve shqiptar. Nga emri i ri i avokatit popullit tek projekt ligjet për pastrimin e figurës amnistia fiskale deri tek pasaportat e arta. Viti i ri parlamentar do të nisë më datë 16 janar, ndërsa priten diskutimet forta edhe në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme vendore. Në rubrikën personazh në Report Televizion vjen 33 vjeçaria Randa Dishani, cila ka arritur të thyej tabun. Prej një muaji Randa nga Vlora drejton autobusin me pasagjer në linjën ndërkombëtare Shqipëri-Itali.